Mes 24 punimesh nga mjeshtrit e pikturës së peisazhit në Shqipëri, pikture e artistit Wilson Kilica, është renditur e para në edicionin e 8 të çmimit AITC për pikturën më të mirë të vitit me temë Peisazhi më i mirë në panelat e piktorëve shqiptar. Për të tetin vit radhazi, AITC akordon çmimin për pikturën më të mirë të vitit me temë Peisazhi më i mirë në panelat e piktorëve shqiptar. Ceremonia e dhënjes së çmimit u organizua në një mënyrë krejtësisht të veçantë dhe të ndryshme nga tradita e viteve të shkuara, pasi u dedikua tërësisht zhanrit të pikturës, duke çelur edhe një ekspozit me punimet konkurruese, e cila do të qëndrojë hapur deri më datë 5 nëntor në mjediset e Muzeut të Institutit Shqiptar të Mendimit dhe të Qytetërimit Islam. Formati i ri i prezantuesi çmimit AITC konsiston në veçimin dhe organizimin e një ceremonie të veçantë për secilën nga kategoritë e këtij çmimi, ato të librit në fushën e shkencës, kulturës dhe të artit islam, të pikturës dhe të krijimtarisë së moshave të reja. Në kuadër të çmimit në zhanrin e pikturës, është organizuar ekspozita AITC Exposite Art, në të cilën janë paraqitur për kënaqësinë e publikut shqiptar 24 punime me peisazhe shqiptare, të përftuara nga panelat e emrave më të rëndësishëm të pikturës në vendin tonë: Wilson Kilica, Lazar Myzeqari, Qamil Prizreni, Sadik Kasa, Sefedin Stafa, Adrian Çeme e Buron Kaseli janë vetëm disa nga artistët që kanë ekspozuar punimet e tyre në këtë ekspozit dhe njëherësh janë bërë pjesë e konkursit të përvitshëm AITC. Në ceremoninë hapse të kësaj ekspozite morën pjesë artist, intelektual, akademik, antar të trupit diplomatik të akredituar në Tiranë dhe ardhashës të ndryshëm. Të pranishmit i përshëndeti fillimisht drejtori i AITC-s, doktor Ramiz Zekaj, i cili bëri një historik të shkurtër të çmimit, duke pohuar se vit pas viti e kanë kuruar këtë kategori çmimi disa nga personalitetet e artit pamor në Shqipëri, si Ali Oseku, Rubens Shima, Ylli Drishti e të tjerë. Mes piktorëve të shquar që kanë marrë pjesë me punimet e tyre në këtë kategori dhe që kanë fituar çmim, kanë qenë Ardiani Sufi, Kastriot Dervishi, Idlir Koka, Orion Shima, Skënder Kamberi dhe Vullneta Lushaj. Doktora Mizeka theksoi se misioni për motivimin e krijuesve e artistëve shqiptar do të vijojë edhe në vitet e ardhshme. Madje në edicionet e ardhshme, pritet që ky aktivitet të zhvillohet në shkallë mbar këmbëtare, ku do të marrin pjesë piktorë nga të gjitha trevat shqiptare, si dhe nga diaspora. Më pas fjalën e mori kryetari i jurisë së çmimit, Buron Kaceli, i cili përshkroi punën e bërë për zhvillimin e këtij edicioni dhe vështirësitë e jurisë në përcaktimin e fituesit, duke qenë se punimet ishin të cilësisë së lartë dhe nga emra të shquar të artit pamor. Megjithatë, shtoi ai, pas shqyrtimit të kujdesshëm të pikturave konkurruese dhe për shkak të kontributit të madh në fushën e pikturës, juria zgjodhi fitues Wilson Kilicën me pikturën e tij me një peisazh nga Shqipëria e Mesme, i cili shpalos më së miri vlerat e peisazhit shqiptar. Konciziteti, dekori dhe thjeshtësia shprehjes janë elementët që kemi çmuar më tepër në këtë peisazh të bukur dhe që e meriton plotësisht vendin e parë. Çmimi i përbërë nga një çek me vlerë 1500 dollar dhe një medalje nderi ju akordua vajzës së artistit të nderuar, piktores Alba Kilica, pasi vet autori pikturës nuk mund të merrte pjesë personalisht për arsye të gjendjes shëndetësore. Ajo falenderoi institutin për veprimtarinë e bukur dhe për vlerësimin, të cilin e konsideroi një ndihmë morale dhe materiale për piktorin e nderuar. Vlen të theksojmë se për vitin 2014, çmimi AITC për peisazhin më të bukur është organizuar nën kujdesin e jurisë së përbërë nga artistët e mirënjohur të artit figurativ, Buron Kaceli kryetar dhe Sefedin Stafa e Sadik Kasa antar. Për të gjithë ardhashësit që kanë kërshëri për t'i parë nga afër të gjitha punimet, ekspozita do të qëndrojë e hapur deri më 5 nëntor 2014 në mjediset e Muzeut të AITC-s në Tiranë. Që prej vitit 2007, Instituti Shqiptar i Mendimit dhe i Qytetërimit Islam organizon në dhënien e çmimit AITC në fushën e shkencës, të kulturës dhe të artit islam,
në kategorinë e librit, pikturës dhe krijimtarisë. Ai ITC u themelua si nevojë për njohjen, publikimin dhe çuarjen përpara të vlerave të civilizimit dhe kulturës islame. Me dinamikën e tij, ka dhënë kontribute në shumë fusha të kulturës shqiptare dhe botërore, duke përmbushur misionin e tij njerëzor. Nisur nga ky mision, ITC ka realizuar veprimtari të shumëllojshme, të mirëpritura dhe që kanë gjallur interesim të gjerë në publikun shqiptar e jo vetëm. Pjesëmarrja në këto veprimtari ka qenë rritje duke përfshirë në to studues të shumë fushave, intelektual dhe nga qarqet universitare. ITC është një zë më shumë që së bashku me të tjerë zëra, rezonon në kulturën shqiptare dhe troket në kulturat botërore. Instituti Shqiptar i Mendimit dhe i Qytetërimit Islam, me vështrim drejtëardhmes e me vizione të reja e bashkëkohore, është në kërkim dhe zbulim vlerash të akumuluara dhe akoma të pazbuluara të kulturave dhe qytetërimeve, në rrugëtim të përhershëm e në ngjitje drejt vlerave universale për ta vënë kulturën sa më mirë në shërbim të popujve.